Ndarja e Beatrix Ramosaj dhe Donald Veshaj ishte kryetema e ditëve të fundit. Dyshja nuk u pan më bashkë, që nga dalja nga shtëpia Big Brother VIP Albania, ndërsa nuk ndiqen më as në rrjete sociale, dhe kjo u morë si konfirmim se mes tyre tashmë çdo gjë ka marrë fund. Po flasim për ndarjen e sigurtë mes tyre. Beatrix na bëri lëmsh sërish. Beatrix ka publikuar një foto në Insta Story, ku folëm edhe të një video të më parshme, cila duket si i përket Donaldit, pasi në rrjet figurojnë pamje ku aktori shihet me të njëjtën Black Ship dele e zezë, lexohet në foton e stampuar te kapelja. Nuk dihet nëse këngëtarja bëri qëllimisht për të nxitur debate apo gjërat mes tyre, por rregullohen sërish.